Shoqata Kulturore Teatrore Zef Juban në Shkodër ka organizuar këtë premte karnevale tradicionale 2022 me titull Gjallë për Gazep. Në këtë edicion të rikthyer pas një viti mungesë i shkak të pandemisë, u goditën dy fenomene si qanë pandemia dhe kriza brenda Partisë Demokratike. Çka tentume na me prezentuar këtë karneval? Rrohem të dy gjana kryesore. E para ishte problemi shëndetësor që është pandemia, e cila nuk po don bënë mohek qafet. Dhe ne kena djerë një nga këta makinat alegorike kosohet. Sa do vaksina që të bëjmë, në përsëri i tu kena me kënë kod koronavirusi. Pra, jenë të detyrum me pranu ashtu si që ashtë, si një grip të cilin ne do të bujmë zbashku të punë. Nërsa, dhe kod nuk e kena bu titullin, Gjallë e për Gazepi, kena thonë titullet për një balik zimi. Nërsa, e dyta shenjes të rejonë a karnivalit, sepse karnivalit shkodran gjëtherë shenjes tron dhe godet të metat tonë, të metat e shëshnis, këtë rallë në kena prezentu një moment politik shumë çuditshëm, ku dy liderët Partisë Demokratike grihen me njëni tjetrin dhe në kena prezentu bajnë duel me njëni tjetrin dhe në këte duel përfiton personi tretë, se ashtë i shpreje populore ku thohet, ku të vëdgrinit i tretin del me qarë, del me fitim. Dhe në këtë rast, ashtu ashtë ala tek ne historia. Aktiviteti u përmbyll me djegin e dordolecit në qendër të qytetit të Shkodrës.